Unë shumë shpesh më vjen me shku në Malishev, e keni shkatru, i keni shkatru shkollat Malishev, me njerëz partijak. Kësi kritika u bën shumë të ente në seancën jashtëzakonshme të kuvendit që u thirë për sistemin arsimor në Kosovë. Madje u kërkua dhe dorëheqja e ministrit për shkak të nepotizmit. Se në Kosovë kemi shkolla që punojnë me 3 ndrime, me ka 40 nxënës në klasë dhe kemi shkolla që punojnë me një ndërim dhe ka numër jashtëzakonisht të vogël të nxënësve në për klasë. Kush është Tazëm Pajtim Kleçka? Kush është Arjanit Krasniqi? Kush është Valdete Prebreza? Kush është Shkurte Gashi? Kush është Valdete Gashi? Kush është Beslinda Hoxha? Është mbesa juaj? Kush është Milot Hyseni? Është djali i motrës bashkëshortës tënde? Kritikat që ju bëni mohoi ministri. Persona që i përmendet si familjarë të mi, a janë të punësuar në Ministrinë e Arsimit? Unë e di që ne kemi pas sulme të gjithanshme, sepse kemi bërë veprime të cilat nuk kanë bërë asnjëherë në sistemin arsimor. Bytu që vjen nga Nisma dhe deputetët të kësaj partie i dolën në ndihmë atij duke akuzuar vetvendosjen e Haxhiut për punësim të militantëve partijak në komunën e Prishtinës. Si edhe këta i kanë punësuar në mënyrat e tilla. Haxhiu ju replikoi kolegëve të saj nga Nisma. Zoti ministër, mos shkon menja as ty e as deputetëve partisë tonë dhe më krahasu me vetvendosjen. Nuk mundeni më na shti në të njëjtin thes. Akuzat nuk munguan as nga LDK, të cilët kërkuan komision hetimor për mashtin. Kjo ministri ka dështuar edhe në organizimin e organogramit profesional, racional, duke larguar profesionalist nga pozitat të cilat i kanë pasur dhe duke sjell militant partijak. Kritika në adresë të pytyqit dhe ma shterdhën edhe nga deputet të shumicës. Shqetësuese është reduktimi projektet të bankës botërore për përmisim të sistemit arsimor të Kosovës, projekti ESET. Për shkak, kjo ka ndodhë për shkak të shkallës së ulët të realizimit. Përgjigje për të dhe para ardhësen, pati ish deputeti i Nismës që po do të bëj parti të re, Milaim Zeka. Për logonën e modhe edhe në arsim, edhe në shëndetësie, ka bo për dëkëja edhe lëdëkëja. E pasi u kërkuan shumë logari për si që u tha shkelje ke shpërdorime, byty që tha se hise darë në fajsia në edhe të gjithë partit politike. Debati në këtë seancë ishte aq i gjallë, sa në disa raste u desh të ndalet mikrofoni në mënyrë që të ruhet mbarvajtja e punimeve. 3, 3.